Marja statusit të vendit kandidat për Shqipërinë duket mision më I vështirë, kjo për arsyen se progres raporti I këtij viti, ndryshe nga herët e tjera, pritet të jetë më I ashpër. Gazetari I njohur britanik Tim Judah në një shkrim për revistën prestigjioze The Economist bën një analizë të situatës në Ballkanin Perëndimor dhe qasjes së Bashkimit Evropian ndaj këtyre vendeve. Sipas Judas, efekti grek ka vështirësuar së tepërmi integrimin në BE të shteteve ballkanike, përfshirë Shqipërinë, pasi situata po ndryshon çdo ditë. Efekti grek po I ndryshon gjërat. Në Ballkan, europianizimi ishte premtimi për modernizim, pasurim dhe mirëqenie, por drama greke ka bërë që ky imazh të marrë një goditje të rëndë. Greqia ka qenë një vend model për rajonin, I ngritur nga varfëria në pasuri, nga prapambetja në prosperitet. Tani Greqia është një paralajmërim për rreziqet e europianizimit pa transformim të thellë. Gazetari Xhuda shton se megjithatë Bashkimi Evropian ende mund të jetë zgjidhja në vend të problemit, por vetëm nëse nuk e heq zgjerimin nga agjenda politike.